mbështetje, mirëseret në kanalin tim. Sot duhet t'ju tregoj një mask shumë të mirë e cila përdoret për të hequr njollat kafe në fytyrë, njollat e akneve, gjithashtu për thanë dhe akne. Ndiqni videon. Atëherë për përgatitjen e kësaj maske, ne duhet shafrani. Pra në shtete të ndryshme mund të lexoj kurkuma, mund të lexoj tumerik, pra shafrani indis dhe do të marim një lukë të vogël kafeje. Pra, një lukë shafran. Më pas, një lukë tjetër të pastër. Me mjalt. Pra kaq. Pra, si që mund të shikojmë, mjalt dhe shafran. Si që di, mjalti ka veti shumë të mira antibakteriale edhe quhet si një antibiotik i mirë natural për lëkurën e njeriut. Gjithashtu, do të hedhim një lukë gjelle kos. Mundohemi që këto produkte kosin, vajnë ulirit, mjaltin të ti keni bio. Ndërsa kosin do të marim një lukë gjelle kos. Teksoj që kjo mask është për çdo lloj tipi lëkure, pasi do t'i hedhim edhe vaj ulliri që është për fytyrën e thatë. Vaj ulliri duhet të jetë ekstra i virgjër. Do t'i hedhim një lukë të vogël kafeje me vaj ulliri. Pra kaq. Dhe në mënyrë që maska jon tjetë dhe për lëkurën me yndyrë, ne do të hedhim dhe disa pika limon. Kjo lloj maske e theksoj është për çdo lloj tip lëkure. Në qoftë se keni lëkurë me shumë yndyrë, mund të hidhni gjysmë lukë vaj ulliri, jo një lukë të gjithë të kafesë. Dhe limon, në qoftë se keni lëkurë shumë të thatë, do të hidhni 2-3 pika. Pra kaq limon. Limoni bën shumë mirë në zbardhimin e lëkurës dhe zbardhjen e njollave, gjithashtu është dhe antibakterial për aknet. Aplikojmë në fytyrë. Pra maska është gati. Nuk bie në qoftë se aplikojmë, gjithsesi ne do të kemi kujdes. Duhet të theksoj që shafrani le një ngjyrë të verdhë në lëkurë dhe mund të lahet me pak vështirësi. Për këtë shkak duhet të vëmë një kordonkë. Kordonkë thuhet në popratet. Gjithsesi mund të vëmë diçka që ne të mos na bëjmë flokët pis, pasi mund të jetë pak ngjitës. Gjithashtu duhet ju them që shafrani ndihmon në daljen e sa më vonshme të pushit në fytyrë. Ka një veti që i bën që të mos dalin shpesh. Dhe do nisim aplikimin. Këtë mask unë e kam aplikuar për 5 ditë radhë. Dhe me qënë se bëri efekt dhe shumë ganjollat dhe aknet time u zhdukën, mendova që do jetë maska ime e preferuar në vazhdim. E kam parë nga shumë youtubere të huaja, disa e bëjnë me qumësht, disa e bëjnë me mjell, qiqire. Por, unë do ju rekomandoj këtë mënyrë, sepse është për çdo lloj tipi lëkure dhe për fytyra të ndjeshme, dhe për ato me yndyrë dhe për lëkurat të thata. Gjithmonë kur bëni një maskë dhe lëkura juaj është me yndyrë, juve mund t'ja përgjysmoni sasinë e vajit
vaj kokosi, vaj ulliri, mos ja hidhni të gjithë sasin, por përgjysmojeni. Dhe nëse keni lëkur të thatë, mund t'ja hidhni në masën që duhet. Dhe për lëkurat me yndyrë mund të hidhni gjithmonë disa pika limon, sepse ka të tendencën që të përthajë yndyrën. Siç mund ta shikoni, shtresa është e trashë tamam. Do ta bëjmë deri tek pjesa poshtë syve, kujdes mos e aplikoni shumë afër me syt. Dhe mund ta aplikoni nga lart poshtë kështu. Nëse dhe të kjo pjesë keni akne, mund të vazhdoni edhe pak më poshtë aplikimin e maskës. Pra aplikimi maskës kam baruar, më kam betur shumë pak. Nëse doni këtë maskë mund të arruani vetëm për një ditë në frigorifer dhe të apërdor një ditë në tjetër, por unë këtë gjë nuk e kam bërë, të them të vërtetën, e kam bërë çdo ditë maskën e re, pasi mund të ndodhë që të prishet kosi që ka në përbërje dhe kjo mund të bëjë shumë keq për fytyrën, kështu që edhe nëse doni mund të arruani një natë në frigorifer, por unë nuk jo rekomandoj, më mirë ta bëni çdo ditë maskën e re. Tani unë do të pres 20 minuta derisa maska të thahet dhe më pas do ta shplaj. Pasi kanë kaluar 20 minuta dhe maska është paksa e ngrirë dhe unë nuk flas dot, dua të them që larja duhet të bëhet shumë e mirë me pastrusin e fytyrës që keni ju. Unë kam një gel shkumbues. Ju mund ta përdorni edhe një sapun nëse doni ose një larës të çfarë doshëm që ju e përdorni në përditshmëri. Ju theksoj që larja është pak e vështirë pasi ngjyra e verdhë mbetet. Gjithsesi mund të bëni një lartje dhe mund të lani për herë të dytë fytyrën nëse shikoni që do të ketë mbetje. Uji duhet të jetë i vakët, do të thënë as shumë i ngrohtë, as i ftohtë. Do të marr dhe pak larës. Duhet i bëjmë asa shumë të lehtë në mënyrë që të qarkulloj gjaku dhe jo shumë të rëndë që ta iritojmë fytyrën me lëvizje rrethore. Dhe në fund do ta shplaj me ujë të ftohtë vetëm rreth 2-3 herë, sepse pas shpëlarjes me ujë të ngrohtë të çdo lloj maske, porët qëndrojnë të hapura dhe nuk është e mirë kjo gjë sepse bëhet burim infeksionesh dhe aknesh. Kështu që gjithmonë në fund të çdo lloj maske përdorni ujë të ftohtë. Ja, pra fytyra është direkt pas aplikimit të maskës dhe në fund bëjmë shirjen me një peshqir ose unë preferoj me këta tamponat e pastrimit të fytyrës. Marr ty dhe thjesht i vendos në mënyrë shumë të lehtë kështu. Gjithmonë kështu e bëj fshirjen e fytyrës, sepse më duken më higjenik. Dhe peshqiri ma iriton goxha fytyrën dhe ma skuq. Nëse dhe ju keni këtë problem, që ju skuqet fytyra dhe ju iritojnë nga peshqiri, mund të përdorni këto tamponët e pastrimit. Pra maska nuk na ka lënë më asnjë shenjë dhe larja është bërë e mirë. Pra pasi kemi përfunduar me aplikimin dhe shplarjen e maskës, në fund do t'ju rekomandoj të përdorni një krem hidratues, atë që përdorni gjithmonë, dhe unë do të përdor kremin hidratues dhe kundra rrufave. Sepse siç e dim, pas moshës 30 vjeç, fytyra nis të shfaqë rrufat e para dhe është mirë që t'i parandalojmë. Dhe çdo vajzë duhet të ketë një krem anti-rrudh që ta përdor çdo ditë. Nëse doni, kuptohet.
Gjithashtu do aplikojmë edhe te qafa gjithmonë kremin anti-rrus që përdorim për fytyrën, sepse bën shumë mirë që me kalimin e viteve të mos shfaqen ato rrudhat që shfaqen zakonisht, sepse qafa është pjesa më delikate ku edhe rrudhat mund të vërehen shumë lehtë. Mund të bëhet në format të ndryshme aplikimi dhe një masazhim i lehtë. Ta, kjo ishte videoja për ditën e sotme. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe vajzat që më kanë kërkuar maskën anti-akne dhe një maskë për njollat në fytyrë, kjo është maska e dur, provojeni disa ditë rresht dhe më besoni që fytyra juaj do të ketë një ndryshim 180 gradë. Faleminderit që më ndoqët, shpresoj t'ju ketë pëlqyer video, të më bëni like dhe subscribe dhe shihemi në video të radhës.